Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka ribllokuar sot punimet për kompleksin e pallateve në digën e liçenit artificial. Sipas IKMT-s, firma ndërtuese nuk ka zbatuar vendimin e gjykatës. Kreu i IKMT-s, Dallën Dyshebici, deklaroi se punimet duhet të ndërpriteshin pas vendimit në gjykatë. Më herët gjykata administrative e apelit ka hedhur poshtë kërkesën e firmës Gjener 2 që po ndërton pallatet tek diga e liçenit në Tiranë për të shpallur të paligjshëm vendimin e inspektoriatit ndërtimor që vendosi ndërprerjen e punimeve në këtë kantier. Në këtë vendim puna në kantier do të pezullohet dhe parku do të rikthehet sërish qytetarëve. Më 14 janar të këtij viti, kreu i IKMT-s nëpërmjet një urdhri shpalli të pavlefshëm vendimin e Bashkisë së Tiranës për ndërtimin e pallateve shumëkatshe të kompanisë ndërtuese Gjener 2 SPK. Fakti që këto ndërtime do të kryeshin në zonën e parkut të madh të Tiranës dhe shumë pranë digës së liçenit shkaktoi një debat të madh publik. 29 maj ka shënuar 45 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike të Shqipërisë me Danimarkën. Me këtë rast u organizua edhe një pritje e veçantë ku morën pjesë autoritetet e larta daneze edhe nga parlamenti e kryeministria. Ambasadori jo në Danimark, Kastriot Robo, gjatë fjalës së tij, vlerësoi marrëdhëniet bilaterale në retrospektiv mbështetjen e rëndësishme të Danimarkës, procesin e reformave për modernizimin e administratës publike, sistemin gjyqësor, rendin publik e të tjerë. Forcat e policisë së Shkodrës, pas informacioneve të mbledhura në rrugë operative, kanë ndërmarrë në orët e fundit një operacion kundër emigracionit klandestin. Kështu sipas njoftimeve të policisë lokale, në pikën kufitare të Hanit të Hotit, është bërë mundur ndalimi i 34 klandestinëve që po tentonin të kalonin kufirin. Burimet njoftojnë se përveç ndalimit të emigrantëve ilegal, uniformat blu kanë vënë pranga edhe transportuesit e tyre. Ky i fundit është identifikuar, rezulton të ketë marrë 1700 euro për transportin e klandestinëve. Ndaj tij është ngritur akuza e ndihmës për kalim të paligjshëm të kufirit, shtojnë më tej burimet zyrtare. Ministri i Jashtëm i Serbisë Ivica Dačić e shikon të humbur kauzën e Kosovës, por synon të paktën të mbajë një pjesë të saj, veriun. Deklarata e zëvendës kryeministrit serb vjen pas platformës së re të propozuar nga presidenti i vendit Tomislav Nikolić, tashmë e debatuar dhe jo e pranuar gjerësisht në qeverinë serbe. Dačić deklaron se ideja e autonomisë së Kosovës, propozuar nga presidenti serb Tomislav Nikolić, i ka ikur koha, duke shtuar se kosovarët nuk do të pranonin një gjë të tillë, ashtu sikur se serbët nuk do ta pranojnë pavarësinë e Kosovës. Zgjidhja ideale e çështjes së Kosovës, sipas tij, do të ishte ndarja e saj. Kosova të marrë territori në jug të lumit Iber, kurse Serbisë t'i dorëzohet veriu. Ish kryeministri serb thotë se Serbisë nuk do t'i kërkohet ta njohë pavarësinë e Kosovës si kusht për integrim në Bashkimin Evropian, pasi sipas tij as Bashkimi Evropian nuk mban një qëndrim kashish shtetësisë kosovare. Për momentin askush në Bruksel nuk e di se çfarë do të përmbajë marrëveshja, por është e vërtetë se neve do të na kërkohet të nënshkruajmë një marrëveshje ligjore me Prishtinën, shprehet ai për të përditshmen në Çejvnje Novosti. Ndërkohë, ideja themelore e platformës së Nikolić është se Serbia nuk do ta njohë kurrë pavarësinë e Kosovës dhe se të propozohet autonomia e bashkësisë të komunave serbe për të krijuar lidhjet mes Kosovës dhe qeverisë serbe. Ish presidenti francez Nicolas Sarkozy ka ndryshuar emrin e partisë së tij nga Lëvizja Popullore në The Republicans. Antarët e partisë kryesore të opozitës votuan për mbështetjen e emrit të ri me 83% pranë ndryshimit. Kjo lëvizje solli mjaft debate në Francë ku kritikët argumentonin se të gjithë njerëzit e Francës janë republikan. Sarkozy mund të kandidojë sërish në presidencialet e vitit 2017, sipas një sondazhi 70% e publikut dhe 40% e mbështetësve të UMP-s thonë se asnjë prej partive nuk ka të drejtë të përdorë etiketimin republikan.